Kosova bëhet gati të kremtoj 25 vjetorin e çlirimit të saj. Në këtë përvjetor në Kosovë do të qëndroj për vizitë dhe ish kryeministri britanik Tony Blair, ku do t'i drejtohet kuvendit të Kosovës me një fjalim me 10 qershor. Kështu është të bërë ditur në një komunikat nga kuvendi i Kosovës për caktimin e mbajtjes së mbledhjes së parlamentit, ndërkohë që Tony Blair është një nga mbështetësit e fort të ndërhyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë në vitin 1999. 25 vjet më parë në Kosovë vendosën 50.000 ushtar të NATO-s dhe bashkë me ta dhe administrata e përkohshme e Kombeve të Bashkuara me 12 qershor të 99-s pas 78 ditë bombardimesh të aliancës ushtarake perëndimore të udhëhequr nga Amerika kundër caqeve ushtarake serbo-malazeze në Kosovë, në Serbi dhe Maltëzi, trupat e NATO-s hynë në Kosovë në misionin paqëruajtës që do të quaj KFOR, duke i dhënë fund luftës gati 2-vjeçare mes popullit të shqiptar të organizuar në radhët e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe forcave pushtuese ushtarake dhe policore serbo-malazeze. E vlerësuar nga ata që e përjetuan si dita e çlirimit dhe si një ndër ditët më të mëdha në historinë e Kosovës, 12 qershori, ndonëse jo e njohur edhe si festë zyrtare, është një ditë kur nga ushtarake e diplomatë botëror do të mbajt mend edhe si dita gati e konfrontimit mes Perëndimit dhe Rusisë, një ditë siç thuaj që do të mund të niste luftën e tretë botërore. Ushtarët e parë të NATO-s që hynë në Kosovë me 12 qershor ishin forcat speciale të Norvegjisë dhe ato të shërbimit special ajror britanik, duke u gjetur ball për ball me trupat e Rusisë, të cilat një ditë më parë befasisht kishin marrë aeroportin e Prishtinës me qëllimin e ndarjes së Kosovës. Rusia synonte prurjen e mira për forcimeve nga ajri, mirë po pas ndërhyrjes nga Washingtoni, Bulgaria, Hungaria dhe Rumania refuzuan kërkesën e Moskës për shfrytëzimin e hapësirës së tyre ajror. Pas bllokadës amerikano-britanike të pistës aeroportit, Ministria e Jashtme ruse e quajti ndërhyrjen e ushtarëve të saj një gabim dhe çdo gjë tjetër tashmë mbetet histori. Hyrja e NATO-s ktheu në Kosovë mbi 1 milion shqiptarë që ishin zhvendosur aso kohe në Shqipëri dhe Maqedoni të Veriut.